kemi në këtër tashmë studio flasim pak për situatën e banorve të prekur nga tërmeti i shtatorit 2019. Pavarësisht se ka nisur një proces rindërtimi, pavarësisht se qeveria thotë se kjo pjesë e Shqipërisë është kthyer në një kantier ndërtimi, miliona euro të cilat hidhen pikërisht për të stabilizuar banesat e familjeve të prekura nga tërmeti, duket se zgjidhja nuk është e njëjtë për të gjithë. Mjafton të shohim pamjet në këto momente, vinë nga zona përpara prokurorisë së Durrësit, ka patur një protestë ditën e sotme, janë banorë të Durrësit, shtëpitë të cilë janë dëmtuar ose shkatruar nga tërmeti që ende nuk po gjejnë dot një zgjidhje dhe unë kam Leonida Musajin. Në lidhje të drejtë për drejtë, Leo, të përshëndes. Cila është problematika kryesore e këtyre banorëve? Përshëndetje Juli. Ku ka ngelur procesi për ta? Bëhet fjalë për banorët e lagjes nr. 5 të pallatit nr. 8, i cili është një pallat 12 katësh që ndodhet në qendër të qytetit të Durrësit. Është një pallat i cili ka psuar dëmtime që përpara se të ndodhte tërmeti i datës 26 nëntor i vitit të 2000 vitit të shkuar, le të themi, ndërkohë që banorët kanë denoncuar këtë rast në prokurori, pasi sipas tyre pallati është ndërtuar me leje të falsifikuar, pallati është certifikuar me letra ose dokumentacione të falsifikuara dhe është një pallat i cili është ndërtuar më shumë kate se sa parashikimi fillestar. Pra, parë në këtë këndvështrim, banorët kanë parë të arsyeshme që ta denoncojnë këtë rast në prokurorinë e Durrësit. Prokuroria e Durrësit ka rreth 18 muaj që ka marrë këtë ankesë të këtyre banorëve. Më pas, banorët e kanë përcjellë në gjykatën speciale në Tiranë, pra në tek SPAKU, por SPAKU ja u ka rikthyer për hetim sërish prokurorisë së Durrësit. Banorët nuk kanë asnjë informacion se çfarë po ndodh me këto hetime, pasi muajt kalojnë një dhe nga një dhe banorët kanë mbetur në mëshirë të fatit, pasi ky pallat aktualisht është shpallur i pabanueshëm nga Instituti i Ndërtimit, por ndërkohë sipas Institutit të Ndërtimit ky pallat është një pallat i cili duhet të përforcohet, pra dhe më pas banorët të futen në të. Pra nuk e kanë klasifikuar si objekt i cili duhet të shëmbet. Dhe banorët këtë kërkojnë që ky objekt është një objekt i cili tashmë dhe në vazhdim do tjetë si pas tyre i pabanushëm, pasi ka qenë i pabanushëm edhe për para se të ndodhe tërmeti i datës 26 nëntor, pasi si pas tyre këto nuk kanë plotësuar asnjë kusht teknik të ndërtimit të këtij objekti. Dhe parë në këtë prizë pra banorët kërkojnë që po. Meqense problemet të tilla të ngjashme kanë patur edhe banorët e objekteve të tjera. Për ta, si është vepruar? Është gjetur zgjidhje apo vazhdojnë në të njëjtën situatë? Në fakt, banorët e pallateve të tjera ka një specifik ndryshe nga ky pallat, pasi si që thashe pak më parë, që bëhet fjalë për një, këta denoncojnë kompaninë e cila ka ndërtuar pallatin, pasi nuk ka respektuar kushtet e ndërtimit, por përsa i përket pallateve të tjera, pallatet e tjera po presin ekspertizën e theluar e cila do të vijë nga momenti në moment nga ana e institutit të ndërtimit. Pra, banorët e tjerë kanë një tjetër problem, kanë probleme me institutin ndërtimit. Nëse Institutit të ndërtimit do të thotë që ky pallat do të përforcohet ose do të rikonstruktohet, ata nuk kanë asnjë lloj problemi sepse kërkojnë thjesht një le të themi një farë sigurie. Nëse Instituti i Ndërtimit do thotë që ky objekt do të shëmbet. Pra, ka një farë presin nga Instituti i Ndërtimit, kurse banorët në fjalë kanë marrë këtë iniciativë përpara se të ndodhte tërmeti datës 26 nëntor. Pra kanë probleme me firmën e ndërtimit, nuk është se kanë probleme me Institutin e Ndërtimit. Po dhe Instituti i Ndërtimit e kanë nxjerr një objekt i cili duhet të përforcohet dhe më pas mund të banohet, por banorët nuk janë të këtij mendimi. Mirë, Leo, falenderoj. Faleminderit edhe për këtë raportim të kësaj situate.